Për shëndet, cilat ishin mesajet që përqoj presidenti Kroat gjatë konferences për shtym bajtur vetëm pak minuta më parë? Në fakt të dy presidentët pas takimit që zhvilluan kokë më kokë, mbajtën dhe një konferencë për të sqaruar të gjitha temat që ata prekën. Dhe gjithashtu edhe përgjigjet që patën për ato tema dhe mund të themi që përgjithsisht diskutimet u përqendruan tek pjesa e integrimit të Shqipërisë dhe mbështetja që jep Kroacia në këtë drejtim. Mund duhet thënë që Kroacia është ndër vendet që nuk ka shprehur asnjë rezerva në atë që deklaron se Shqipëria duhet ishte bërë antare e Bashkimit Evropian, duke vlerësuar reformat që janë ndërmarra. Çështja e dytë kishte të bënte me bashkëpunimin ekonomik mes dy vendeve dhe pjesa tjetër ka u prek çështja e Kosovës, ku të dy presidentët dënuan aktin terrorist në të 24 shtatorit, duke bërë përgjegjëse Serbinë, ndërkohë që shprehën disa qëndrime sa i përket kësaj ngjarje, pra pati një fokusim më të gjerë në këtë ngjarje. Presidenti Bajrambega, në fakt, shprehu që pas 24 shtatorit, dialogu mes dy vendeve që ka nisur, duhet të marrë një formë të re, pra negociatorët duhet të mendojnë për një formë të re dhe më efektive sa i përket asaj që pritet të arrihet në finale, njohjen e dy vendeve. Ndërkohë që presidenti i Kroacisë, Zoran Milanović, u shpreh më shumë rreth përgjegjësisë së Serbisë dhe çfarë qëndrimesh ajo duhet të mbajë. Presidenti kroat tha se Serbia duhet të japë disa përgjigje sa i përket asaj ngjarje dhe duhet të mbajë disa qëndrime duke i parë të pa jo produktive sanksionet që mund të vendosin Bashkimi Evropian apo komuniteti ndërkombëtar kundër Serbisë, duke theksuar pa që Serbia është ajo e cila duhet të flasë më qartë. Po. E ndjekim pak bashkërisht çfarë kanë deklaruar dy presidentët dhe rikthehemi sërish për të komentuar. Dënuam ngjarjet dramatike në veriun e Kosovës dhe sulmin terrorist e kriminal ndaj policisë në Bajnsk më 24 shtator të këtij viti. I shpreha shqetësimin mikutim lidhur me përgatitjet dhe armatimin e rënd ushtarak të përdorur nga grupi terrorist. Në nënvizova nevojën e rritjes së presionit nga ana e Bashkimit Evropian për përfundimin e hetimeve dhe nxjerrjen e përgjegjësive me ndikim të drejtpërdrejtë për paqen dhe sigurinë e të gjithë rajonit. Nënvizova gjithashtu se pas akteve të fundit terroriste të Hamasit ndaj Izraelit, bëhet edhe më e domosdoshme që Bashkimi Evropian dhe NATO të dekurajojnë me vendosmëri qasjen provokative të Serbisë ndaj Kosovës, që prej sulmit terrorist të 24 shtatorit në Bajnsk, gjërat nuk janë më si më parë dhe nga mediatorët e këtij dialogu duhet të ketë një qasje të re. Të Vučići nuk është përgjigjur për këtë. Dhe do duhej të përgjigjej për këtë. Dhe kjo nuk do thot ende që nuk endaj qëndrimin që kisha merë që sankcionet caktuara ndaj Serbisë si një kolektiv dhe ndaj qytetarëve të Serbisë në tërsi nuk do të sillin asgjë, nuk sjellin asgjë, nuk ka sankcione të cilat të do t'ishin frutëdhënës. Sankcione frutëdhënëse të cilat nështë mund të silnin ndryshimin e pushtetit apo ndryshimin e qëndrimit politik. Ato sankcione, ndoshta, çdo herë ju ndihmojnë atyre që në pushtet për të vazhduar ato çfarë bëjnë dhe për të mobilizuar votuesit për të përkrahur me tuetje. Erneta, do të vijojë pjesa e agjendës me vizitën e presidentit kroat në Shqipëri dhe nëse po cila është ajo? Ditën e sot, me orën 15:30, presidenti kroat do të mbajë dhe një fjalë në parlamentin shqiptar, i cili do të organizohet në një seancë të posaçme për të. Edhe aty pritet të përcjellë mesazhet e tij sa i përket mbështetjes së Kroacisë në rrugën e Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian, duke prekur edhe çështje të tjera, siç është pjesa e Kosovës, ndërkohë që do të ketë edhe një vizitë në qytetin e Beratit, po gjatë kësaj të mërkure. Dhe me këtë vizitë në Berat, do të përmbyllet vizita e presidentit kroat në vendin tonë. Faleminderit, Erneta.